Policia e shtetit përmes forcave rendera ushtroi kontrolle të befasishme në disa qytete të Shqipërisë, mes cilave edhe në Shkodër. Forcat rendera arrestuan 19 persona në gjithë vendin, mes cilëve edhe një i shpallur në kërkim ndërkombëtar. Të arrestuarit janë nga qytete të tjera, pasi në Shkodër nuk ka asnjë të tillë, të paktën nga raportimi i policisë së shtetit. Gjatë kontrollëve në Shkodër të forcave rendera, është shënuar edhe një incident me gazetarin Simon Shkreli, i cili është dhunuar në sytë dy fëmijëve të mitur nga këta efektiv, sepse po filmonte këtë aksion në rrugët e qytetit. Djali 8 vjeç, vajza 4 vjeçe, to kthyn në shtëpi nga xhiroja, pashi në këtë zonë kishte një përqendrim forcave të policisë, të njësive speciale rendera, u nxorra celularin, baj filmime, një oficer policie më thirrje dhe më tha hiq atë celular. I thash, jam gazetar dhe nxorra bexhin e gazetarit. Ishin edhe policë tjerë të cilët më thanë hiqet celularin, efektiv të rendera-s, me mask, me antiplum dhe me armë të gjata në dur. Një nga këta policë rendera-s i maskuar më tha, Simon tha mos bërtit, më thirrin emën. Thash, unë s'po bërtas, pse pas këtë drejtit me bërtit, pse ke antiplumin edhe armën në dur. Unë po baj punën tëmë dhe ti po ban punën tëmë. Një nga efektivet e rendera-s më kapi për krahu dhe më tha, ik se je me familje, me fëmijë, o hapi librin e shtëpisë, se të tregojmë ne ty po të ishe vetëm. Në atë moment një nga efektivet tjetër të rendera-s më kapi nga gjoksi dhe më tha të ndaj në dysh. Masi që më shau, me fjalë më banale, më hoqi edhe bexhin edhe u larguan. Gjithë ka ndodhë rreth 2 metra larg automjetit ku ndodheshin shefi i komisariatit dhe drejtori i policisë Qarku Shkodër. Gjatë gjithë rrugës deri në shtëpi, si djali si vajza më thoshin babi mos shkon në burg, ku bën edhe denoncimin lidhje me këtë ngjarje. Kjo është puna jeme. Me filmu, me dokumentu, u fyva, u rëndova, më traumatizuan fëmijët, llogaritë se çfarë mund të ndodhë një qytetari thjesht. Gazetari Shkreli ka bërë një denoncim pranë SHBA lidhur me këtë rast të dhunshëm të forcave rendera ndaj tij dhe kërkon që të hetohet sa më parë. Unë kërkoj që të hetohet kjo, mos lejohen efektivet e policisë, qofshin ata në të nivelit më të ulët apo edhe të forcave lidhur që janë forcat rendera, të mos lejon që të kryejnë veprime arbitrare. Nuk është rasti se më kapën mua nga krahu apo më fyen dhe më ofenduan, më shan, me nan, me bab, me rob shtëpie në sy të fëmijëve. Kjo është e pafalshme për mua. Përveç se të armatosur deri në dhëm, u sulën mua sikur të isha unë një kriminal dhe ku në sy të fëmijëve me atë fjalor që përbes. Nuk e di se si mundet një efektiv policie, një personi, një qytetari, një gazetari, një çlidhje ka se çfarë njeri, t'ia zbraz atë, ndaj me nuk ka mbetë asgjë tjetër atyre, vetëm se të mfusin plumbin. Edhe gjitha kjo në sytë e prorëve të tyre. Pas sa ngjarje me gazetarin Simon Shkreli, policia e shtetit bëri të ditur se ka nisur një hetim, por ende nuk ka asnjë mas, edhe pse është e qartë se cilët janë dy efektivët që dhunuan gazetarin atë mënyrë brutale. Për këtë ngjarje reagun edhe unionet e gazetarve, por edhe politikanë si deputeti APD Greta Bardeli dhe ish deputeti IPD Bart Spahia.